Nderuar shikues, assalamu alaikum. Mirëmbrëma, mirëse u takova me emisionin tonë në rrugë e ndriçuar. Jemi së bashku sikur zotërit e mbrëma Angora niseni në televizionin RTI dhe në Facebook në faqen zyrtare të Hoxhës të njohur Dr. Shefqet Krasniqi. Jemi së bashku me Hoxhën të cilët i dëshojmë në misardhje. Hoxh, selamu alaikum, emisioni. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mirë se jeni. Të nderuar shikues, ju bëjmë dije se shkaku i mesazheve të shumta që na kanë arritur nga ju, sot do t'i pranojmë vetëm pyetjet me shkrim që ju i keni dërguar dhe ne do t'ja lexojmë Hoxhës. Hoxh, filloj me pyetjen që na kanë arritur dhe pyetja e parë thotë: Hoxh, kam probleme me familjen dhe rrethin tim. Më përqeshin e tallën me mua shkaku që i kam disa tëmeta fizike. Jam thotë lodhur për kësaj gjendje dhe më ka shku mendja drejt më e keqja. Thotë, çka më kishte këshillu dhe a kam gjuna? A kanë gjëna familja që po më bëjnë të ndihem shumë keq, vetëm Zoti e di se si jam. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam, ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa man wala. E falëndrojmë Allahun e madhruar, të barak e wa ta'ala, bim salavat, i qëmë salam, Muhammed Mustafa, sallallahu alaihi wa sallam, dhe të gjitha tyre besimtarëve dhe besimtareve të cilët kanë ndjekur dhe ndjekin rrugën atë i burrit të madh derisa tek kësaj dite dhe ata të cilët vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj përqeshja e tjetrit është prej mëkateve të mëdha. Është prej harameve të mëdha, prej gjunaheve të mëdha. Dhe atë për disa arsyje. E para, për andon njëriun pa asë një të drejtë. Për andon, për thëmban njëriun me sfar të drejtë. Me sfar të drejtë e andon një njëri, me sfar drejtë. Ku e mora të drejtë? Ku është shejtëria ti, pjashkel shejtërinë tina? Pjashkel shejtërinë tina. Së kurse të hargjimi pasurinës atje, me sfar të drejtë ti e hargjan pasurin tem, me sfar të drejtë. Ku është dha atë drejtë? Ku është shejtëria e pasurinës time, të këti? A shef islamën qyshe, e ruan personalitetin e njëriut, pasurin e tina, nderin e tina, gjakun e tina, krejt që ka dëbëjmet. Pra, kër e fyën dikend, e nënqman dikend, e përmenit me diku e kërë ndu, fakte që kërë ndu njëriut, pa të drejtë, sepse nga njëherë e mëritan, për shambo bë një vej për të poshtër, thot ti e njëri i poshtër. Për të themë mërësy, onë të vlerësaj, me ndimi jam, me sjellje tua, ti e njëri i poshtër. A i mëritaj? E mëritaj aj? A se thot njëri arrogant? Por, pa të drejë që shë thot njëri ju. Në kjetë rast, nëse a cekë të metat e njëriju që a ka falë Zotë, ti pra përëndove. Nonën tjetër, kërë rëndon të këndë, e a cekë të metat që i ka, të një mënyrë indirekte, e ke akuzu Allahun Azzë vë Gjellë. I ke gjithë vrejtje Zotët. Kështë e krije këta? Allahu. Ta është njërin direkte për fajsan Allahu. Ta përgjë që ka bërë. Kjo është krijesë e Zotit. A më ndove se ka ikë Zotit, i ka shpëtu. Dje s'ka mundë, s'ka mundë si mi shpëtu. Ja të herë, bra. Pse e ka falet e në ndonjë të metë, a je din. Ma nuk e tim. E jo një është në marë irnek i bretë. Dhe në zëtë, që kërë janë ti. Me dy krena, ka në këtë dënja,
njerëz, tashme me kamera i shrufona për internet, në për YouTube tje, ku Allah e falë njeriu në dy krena. Ose, dy trupa të ngjitur kokë për kokë, qka së falë i mabësët? A ti kofshë falë. Me të reguën njerëzve që a i krenë që ka të dënë, jo këta. A i krenë që ka të dënë, a i është zëpë. Andaj dohet me ju për ullë, Zotit. Pastaj, kore e fyën dikend, kore përqesh dikend, për ndinit me që ka, e ke shkel, a jetin kore anor, ku i madhe a zogjë, i madhe Allah zogjë, të ti e ledhi i namenu, leja s'kharë, قوم قوم عسى يكونوا خيرا منهم مست اي نياز مستا برچيش نيري تيتر سبسا تا اتا من تشير مات مير سسا يو وكا فان الله لا تنابزو بالالقاب مسا ثمبان نياني تيترن تثير ما من نوف كما عملا بشامبل ما بني هلال بور او شردان o qërë, o gjithërëm, o ti mëtmita, o ti sakat, o ti shkurtat, o ti trashull, ma. Krejtu janë, këta e të kërënua. Vëla të na bezu bilë lëkab. Masë thërë njëzë me kësa farëllëj, lëgaba të quen këto. Ma naltë ke, vëla e së kërë kaumun min kaumin, asa e jëkunu, khirën min hom. Masë përqeshtë, masë talëni me një. Ndoshta ata jenë matë njësës a jo. Vahet e tjera, koranore që flasën për këtë qështje. Dhe që mjaftojnë të, që i cekëm. Mjaftojnë që i cekëm. Pra, Allah i madhrua në njërë të prim për në ndalan që mësë përqeshin me njërës, mësë talën e me ta. Ma. Kënë nga një ramë. Në anën tjetër, ti si rëbnish e Zotit, vajz, apo rëb i Zotit, djallë, në atë tani me rëb i Zotit. Ajo Zotnija jo, në i në rëb tina, kryesat, në më thonë, kryesat tina. Dohet me pranu ata që ka që Zotit, ata që ta ka zgjith Zotit për ty, dje që me e mira është, që ajo, dhe në anën tjetër, Mosë mërë me ata që ka thoi njerësit. Dhe bindu se, ata vetëm që atë ngritin ty, nuk tullin, ngritin. Ti marrën gjënahet, vetë ngarkohet, ti spastrohesh, edhe ngritesh të Zotit. E Zotit më se vashtë, me menu e keqë, që shetësike vetë, unë ka shku menje të me keqe, nuk bënë me fangështu. Pasha Zotin nuk bënë. Nuk bënë. Por dhe ta nuk bënë me të përqesh, nuk i ka ahije një shëqërije islame njerëzve që besojnë Zotin haq. Nuk i ka ahije. Me qenë pjesë e etikës e tyre. Me përqesh askant këtë dënjo, lërë më tafër min apo familjare. Po. Qërët hoqë, Allah shumë lesë, pyti Allah dhe sëtë, sëra valikum, e kam një pyti e thëtë, po kam problem me harrejësën. Gjdo sen shumë shpejt e harrej, bas 2-3 minuta, a thëtë një kësim nga hoqë. Kjerë ka dësa arsye. Për para, ndoshtë aty doke që pa harran, por harrejësa është të gjithë. Të gjithë është harrej. Nuk ka njëri në këtë dënja e cilë nuk harë. Kanë harrojë pejgamber të Zotit. Pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi sallam ka harrojë në vend 4 recate dhe ka falë drejken 2 recate. Ka harrojë. Harrejës. Harrojë nësëm. Pastaj, dikush thotë për ledzajnë, Por për harraj.
Por desa e lezëm është një herë, e lezëm në rrallë, e lezëm në kërë. Pastaj, gjithashtu për shkaqeve, të harresës, është edhe dinamika e jetës. Prekupimet e shumëtat njëriju të njëtë përdyqme, nga rkesat të mëva që ka njëriju. Ka një herë të shko një mendje si miliona, miliona mendime njëriju i kam për një të në kohën kokën e vetë, miliona, se u përpitur kë miliona operacionet, orë bohën kompjuter, aty të delë diçka vetëm, diçka në ekran, ashtu në kry të atë kokën tane, që ka një herë një bindje se qatë shumë mendime të vinë, sa që laj, është normal që këta që mësove tash, që atë shumë fokusohë me tjerat, që kanë zonë venë më heret, kanë zonë venë më heret, dhe kje dhe tëp, mbullohet për tyne, dhe s'kujtohet. Për atë, tani këto është ajo terapia ta quaj, e fort, e që është përseritja. Ilaci më i fort e përseritja. Të nëse, të dikosh, e ta kanë dikën, dhe e pyjtë që ki emrin, dhe të kanë emrin, agim, që të se pa të emrin, ladrim, të se pa të emrin, hashim. Që ka banë? Dështu të se pe harran i përseri. Edhe thua, agimi, ladrimi, hashim. Agimi, ladrimi, hashim. I përseri dhe saher. Pse përserite? Sepse instiktivisht në përseritje të dënqi, ma fartë ngulitet në kokë dhe ma në manë ma le. Pra dhe mësimet, virshat, ajetet, hadithet, qëka dhe qoftë, e përserit, ngulitet në kryshë. Mësimet në përshkolla, pa e përserit qëshë ma në manë. Po, ka njerës të cilët një herë e lezën e ma në manë, pa ta, kur thejmë ka dhe më thonë në shumë rralë, ata në të pak, ata ka zgjë dhe zotë ati kofshin falë, dhe mbajnë men letë. Sigur se të tjerë, të cëtë e kuptojnë me të parën, këta s'kuptojnë me të parën, për këta mësojnë me të parën, e zojnë më rëmurë e tynë në zemë të parën. Kë e kapë lehtë në banë menë, kë e kuptën mire, lehtë e kuptën, për mbajtë menë e ka mazërë, kë mazërë ka me kuptu, për ma lehtë e ka majtë menë. I treti, asë e kuptën, asë e banë menë, lehtë, për dohet, disa herë, dyherë, triherë, pesherë, dhe kështë me. Qartoj, pyqe rrasët, a lejohet me përdoj femën a parfum? Gjithësësi, nëse nuk ekspozohet, nuk përzihet me mashkuj, me mishkuj të huaj. Femra e ka haram të ndaluar që të parfumoset, sikurse që e ka haram që të lyhet, të zbukurohet, e të dalë në rrugë para burrave të huaj. E të përzihet në tana, për zyrna, për shkollën, për Harameko, është në katë i mamë, edhe jashtë në vetës, edhe në katë pas në katëve tjera. Për shambull, nëse del pashami, është në katë, është në katë. Për tash, nëse del edhe lyne dhe zbukuruar, ka dhe në katë shtesë, për nëse del edhe parfumosën, ku 20 metra tjetë të mytera, ka në katë shtesë. Për nëse del me vëteshë veshë provokuse, ka më katë shtesë. Pa po, të nënë këtu shtesë. Nëse provokan edhe mesilje, ka më katë shtesë. E asoj duke këtë rafsh. A mu këtu shënohën të të natë? Kiramën ka të binë, ja lëmune, a të falu. Kiramën ka të binë shënohën. Djallë të majtë. A në limini, o anë i shimali kajit. Me laqet, gjatë ma qëtë punë e kanë. Ty nuk i shef, para të me ty me muja. Dhe veç shenojnë. E dash dildesh, dash dilvesh. Dash provoka, dash mës provoka. Ty ve proqyllush. Me laqet e kryin vete, e shenojnë. Ama kime dhe logari njësër, ba në men. Për ndryshe, në parim, pra, sikur se zbukurimi, sikur se gjërat e tjera, stëlitit e tjera dhe parfymi janë për më zbukuru janë. Për femën gjithësësi, ma di parfymi lehetat për mashkuj. Por të femëra është kusht që mës të dalë, mës të përbëkajt i tjerë të. Qartë hoqë,
Pyetja radhës sot, përshëndetje, desha një pyetje hoxhës. A kena obligimin e njëjtë sikur ndaj prindve biologjik, ashtu edhe ndaj prindve adoptues? A është i njëjtë vëlla obligimi ndaj tyre? Jo, nuk është i njëjtë më sa nata dhe dita. A është i njëjtë nata dhe dita? A është i njëjtë terë dhe drita? Jo, nuk është i njëjtë. A është i njëjtë ai që sheh dhe ai që nuk sheh? A është i njëjtë ai që dëgjon dhe ai që nuk dëgjon? A është i njëjtë i gjallë dhe i vdekur? Nuk është i njëjtë. Jo, nuk është. Se të njëjtë. Askund njëjtë nuk janë. Ja, ja. Prindrit biologjik janë prind ndaj të cilve ki hak obligim mëse shumë të në këtë dynja. Pa mbarësisht, të kanë rritë, së kanë rritë, të dojnë, së të dojnë. Jënë burrat mirë, se burrat mirë. Jënë të mirë, sa të është gruja e mirë, sa është të mirë. Pa më varësisht krejtë kësaj. Të ndajtyne ke hakë. Të ndajtyne ke hakë. Në honën tjetër, prindrit të cilët kanë birësuar, kanë adoptuar, ndajtyre ke obligim moral, njërzor, por jo ligjor e fetar. E dalëmi madhë mes njërëz e tjetërës. Obligim moral është i madhë, i gjallë. Obligim moral ke ndaj tafërmet, ndaj të hujët, ndaj mikut, ndaj armikut, dhe atyre që i dënë, ndaj atyre që nuk i dënë. Obligim moral. Për shama dhe shënë i plak në rrugë dikon, edhe shënë se ka një qanë të ndorë. Se ki kur gjësë nuk e njerë, asë nuk e din qarë feja, qarë kumbja, qarë, se dihe që është i pita, i pita, se din kur gjë. Por dërgjegja nuk të lejën ty, mësë minë të muat i plakut. Kështë të obligë marat. Po tjetë e babajt, apo mingjajt, apo vlajt, apo dojajt, apo gjyshet, ki obligim të ashtë ligjor, që është ma i fort, të sa marat. Ndaj prinderve që të kanë birësu, ki obligim marat, për faktin se janë sjellë me ty mirë, në mënyrë shumë njërzore, janë për kujdesur, kanë hargju për ty, të kanë eduku ty, të kanë marrë në spitalë ose ku ta di unë dikënd. Këtu janë merita të shumëta, që janë vlera, e që ata i gëzojnë të merita, i kanë të merita, ata e meritorë shumë për ty, andaj dikosh, që të ka bo një të mirë, ke të rasë shumë të mirë a këta, se për ty në ke hangër, e ke pi, të kanë pastru, të kanë eduku, ke kajt, të kanë duru, e shumë, e 10-300 tjera të mira, ndaj personave t'il ki hak, obligim moral. Pra nëse ti më kënë dhemu mund njëherë, ose më kënë gjindë njëherë, ta shë nuk është obligim moral. Më të gjindë në ty, fi pak më ndryshe, nëse arko këm pasë në gëzim, i arko këm pasë hedhërim, më më ngushlu. Nga obligimi moral, jo ligjor, mira, s'ka më në obligim tash moral, marë më ta këthi ty, marë më kujdesi edhe në, obligim moral kënë këtë ligjor. Pse vetë që më ke gjindë një herë, kur kam pasë mërzi, ose kam qenë nevoj, ose. E lërë mo, një njeri, gro dhe borë, të cilët me jave, me muje, me vite, janë për kujdesi për ty. Krejtë kjo obligim moral, jo ligjor, më dhe të mësillë dhe ty një mirë. Tash kanë e dënë, dashëria është ndorë të zotë, nuk ndorë tanë. Të mund është me i deshtë prindrit që të kanë birësuar më shumë se sa prindrë biologjik, mund është me i deshtë, por ndaj e ty në ki hakë më shumë se sa ndaj prindrëve të cilët kanë rritur. Po. Sërë të vëgjë, pyqja radhë sëtë, selam aleikum, thëtë jam një gru që kam punu, thëtë dhe kam fitu pasuri, thëtë, po du me shku në haqë, a ban me shku vetën, pas i burri nuk po ka mundësi më ardhë me. Hanefit, kërë i kanë cekë kushtet e haqët, kanë thamë, ndërto se për këtë femrës, për pas kushteve tjera,
duhet ta ketë edhe një mahrem me vetë, një antar të familjes. Tani, nëse ai nuk vjen me parat të veta, duhet të mja paguhet me paguhet timin atina, mahremit. Sepse për ty po vjen. Kështë që, gruës ja kanë qitë edhe këtë kosht femërës, që për pas kushteve tjera, pra ndërto të ketë para me pagu ultimin, të ketë para me pagu e ultimin edhe një familjarit vete. Vete, borët, ta djali, ta vlau, ta gjyshi, ta dajsa, agjesa, që e ka mare. Për ndryshe, nëse aj nuk shkan, se ka obligim me shku, pas gëzën me nalë për haqjit, s'ka të drejt me nalë për haqjit, pa thë të nësmivi, mërdekën tjetër. O nësmivi, mos për të nalë, se s'kam drejt për të nalë, se është i badet. Ta ka për zotë i ty, sëkër se mu obligim, po nësë i të nalë, nëse nuk gjenë para, apo nuk gjenë kënë mërë haqjë me vetën nga mashkujt, familjar, që një quajmë, mahrem të shëriat, simbas hambelive, në dhejbet hambeli, dhe hanefive, nuk e ke bërq ha qen. Endës të ka bërq i bërq. Por simbas shafive dhe malikive, ti haqin e ki bërq, edhe shkan pa mahren, një këtë ras pa borën të andë. Dhe me këtë fëtë pasët punohet. Shumicën e vendeve të botës të fillu këtu kena lan Kosovë, anë pësë janë hanefi, ta tonë të janë hanefi, si mëslimën jena hanefi, Basjes, me dhe është hanefi, por këtë rast nuk përndoj me fetva në hanefive këto. Dhe shumë të tjerë, ma dje edhe vetë shtetë e Saudite, Ministria Haqjit atje, e ka përzullu këtë kështë. Ani pëse ata në hambelitash, e kanë përzullu, por e kanë dësa kushtë nëse zga bëjt një pas 1050 vjetë ose diçka. Ka qërë me herët, tash ndoshta kanë ndryshu, me qërë pak e mëshuar, jo vajzeri, edhe me shku me një, me grupë të haqive. Që kështu kje dhe ndohë, fakt, kje dhe ndohë. Po. Rejhull Hoxhë, vytje rralësat, ju lutë nga thët një vytje për Hoxhën, burë po më thëtë se nuk më donë, dhe se më ka dashur asë njëherë që gjash gjithë martesë, dhe më ka në thënë se asë nuk dua fi një me ty, dhe si të rritë e djali, më ka thënë më në shmejtë dhe me shku ka të duash. Thët asë nuk më generohë, ba asë të mjeku nuk me lenë thët me shku, thët baba më ka dërgu të mjeku me pare të veta. A kam halal në nejtë, apo më në ndohë? Se di. Në fatë keqë e paske bëllë, në në fatë keqë, në fatë keqë. Sepse më nejtë dikuj që nuk të dëmë të pasytë, bëllë zërë. Në kam pas një 3-4.000, dhe më pas një 20 vjetë martes, a 15 e për vjetë, ka qenë shumë ma letë. Të më thamë pasë rrëth dëzetave, 40 për pjetë. Ka qenë e lehë të ki fëmijë, fëmija të rritën. Fëmija nuk të lojnë. Zda në vazhë të borë, i thë fëmija pa ju me nane një po, hëndalë në dikon Libanes në shpidi, hëndalë në edhe këllë e të rëmbet. Zëtë e bëhë qarën, s'pëdën, e në të bane që ka tanë. Por, të jeri, a i s'pëdën, Zdi qka me të thonë, nanën tjetër e paske djallin, ku me lana djallin? Së dhe që tjetë, o nuk jem ka të epi fetfa, me najtë a mësë me najtë, por jem ka të regaj që të ki të drejtë me najtë, e ki halatë, sepse e nuk ka lëshu, a i të ka banë të drejtë me lëshu. Nëse burri i thët gruas, ndash rë, ndash mësë rë, ose që të danë, shka të shpija, ose kur të dushte, kur të mushet menja, me onda pimi i lirë, kënën kuptan se burri i dha të drejt të grus me nda dhe të vetën e vetë, kur të dëna ja. E që një terminologjin e fekot quhet të fëvijë për autorizën, për alen dorë, shkërëzimin grus. Kur dushte të fisnike, më nëshë mënda. Së këndemi, në vëm një teka se me thonë në ndava, shkërëzime është i pëllot të mamë, ka të drejtë. Pse tja ke dhonë të drejtë, tja e ke autorizu, e ke dhonë, ke thonë kur duhet, duhet dhe ndohë. Pra nëse të thët ashtu, të nëse dërë më ndohë, ke të drejtë.
por nëse nuk do në mundot, të në fakt endi i gruti, sepse nuk ka lëshu, të mundësh me nejt. Tani, ajë nuk për dënë, po ka mundësi ndryshon, për dësa burë në këtë dynja, vitet e para, nuk e dëngrun, me vënë dënë. Për dënësa gruja në këtë dynja, vitet e para, nuk e dënë, burën, i duket uk, por mshef nuk e qëtë, me vënë Allahu ndryshon gjenë, të barëke o tajë. Ose shkak fëmijëve, shumë herë, kanë mas marveshje dhe nësë një mënyrë nuk gjenë gjuhë të përbashkët të komunikimit qifti me zvetë. Veç harë, këtë gjallë, këtë majtë kërë, kënë së përputhen. Dhejrë sa tja fillojnë fëmija, kur të dalin fëmija i pari, zbutet, i dyti, zbutet hale, i treti, harronë më që hangëshin me zvetë, sepse tash, sa të kohë që janë hangër me zveti, tash mos kanë kohë me rëgë me fmi. Dhe fmija kanë hinë mes dyve. Dhe fmija është një faktor që shumë e afrojnë prindrit me zveti. Shumë. Pra te gratë e meqme, do të përdorë këtë metodë. Në rast se e shofë që burri nuk për e rahat, ose burri si duket për duket atina që dikushe dhe kjo është me thjesht, ose mësë për dëmër shua se këtë të të kamën si këtë pasha zotin, synin nuk e ka që më angat. Po në sëtë muj nuk e mi dhan hapsir më më shumë. Nuk e mi dhan hapsir, nuk e mi apropune. Kjo gru dohet me dëru në veçanti, dhere sa të bën një dëth një tre, dhe të mundu me me që të të zanë më shpejtë. Se fëmija, gruja, kur linë, shtinëroj, kanë thonë plakat. Plakët e vjetra, kanë thonë, kjo fjallë plakët, po është në vend. Nusja, kërsa s'ka fëmija, është endë si mësaferët. E linë fëmijën e parë, është i në rojë. E linë di dytën, rojë të halema fëllë. E linë di tretën, përgjë dhe zëvëtën, më, dhe në kja më, që të meta ja. Se rojë të kështë i shumë fëllë, e që është dorë, këtë kërshë. Andaj në ashtarë burët, ndryshanë, subhanallah. Allahu të zgjetojë në i botër. Na vinë për shpo të që me bo. Amin, hoqë, pyetja radhësit, selam aleikum, ju përshëndes ju edhe hoqën e ndëruar. A është e lejuar lyrja e mjekrës? Thotë se kam dëgjuar nga dietarë Sheja Albani që banë me lyrë, po ju me ngjyrë apo bojë, si shtoj kaj. Pyetja është se me qka dhëtë me lyrë mjekrë në cilë ashtë në vera? Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë lyni mjekrat dhe mëse për zonit të tjerve, të peve tjera. Lini mjekrat. Dhe ka than, o gjenni bu sevad, largajnë një ngjyre së zezë. Largajnë ngjyre së zezë. Tani, ulemat islam, juristet islam, kanë folur, kanë diskutuar këtë mesele, pasi që kanë ra një ujdi se lejohet në lini mjekrat, tani kanë diskutuar me zvete se cila ngjyrë nuk bën, respektivisht ngjyra e zezë që ka orë hadith, a është e lejuar apo jo. Për më ngjyra tjera, bën. Për më ngjyra tjera, bën. Në kohën e pejgamberit, sallallahu aleyhi sallam, dhe ma vonë, dhe i kur kanë dojnë ngjyra të vonë krejtë, i kanë ly me kanë. Me kanë e kanë ly, mirë. Pejgamberi pat sallallahu aleyhi wasallam largojnë të zezës. Shumica e ulemave, pe tyne 14 hebet, dhe ulemat e vjetër të selefe, shumica tyne ulemave, thonë se është e urejtur me lyë mjekra me ngjyrë të zezë, krejtë zezë. Por me përzim e ngjyrë tjetër, një që më së dalë krejtë të zezë. Ka prej ulemave, a dje ka prej sahabëve, të cilët kanë thonë se edhe zeza banë me lyë. Por tani kanë thonë nëse që ka i qëllimi në mashtru kërkana, s'ka qëllimi dhe me lyë zezi, Hoseini, radiallahu anu, i birë realizë fatimes, është transmituar se ka lyme të zezë mjekërë. Edhe ulema bashkëvarës atë kitë cilët e lejën këtë mesi, pra është diskutabile kje punë, por shumici janë të mendimin se mjekërë mas me ly me zez, për me ly me ngjyrë, e kaft e mbëllt, që aje gati vjen e zez, por jo zez krejt,
e kaftë e cilëne, barët që kanë njëri në gjyren naturale të dënë të meru i qatë. Allah shumëles të ndëruar shikohës të shkoha për një pauzë të shkurëtër për të rikëtyre në pjesën e dy të emisionit. Të ndëruar shikohës, jemi në pjesën e dy të emisionit rruga ndryquar, dhe ne po fillojmë të lexojmë pyetjet që ju na keni dërguar nëpërmjet mesazheve. Pyetja rastësisht, a lejohet pjesëmarrja e gjinisë femërore në përcjelljen e xhenazës? Kuptohet sipas rregullave islame. Jo, nuk lejohet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka parë disa gra, hadith është muslim, duke shkuar në varrim dhe ka thonë, a e falni xhenazën jo, a bëni këtë jo, irgjene me ezuratin, gajre me gjuratin, këthenu, gjenaqare, jo me sevap. Së këri sevap. Dhe varrezat e muslimanve, varrimet e muslimanve, gjithmon kanë qenë të definuara vetëm për meshkuj. Kur për jetë, femrat marën pjesë varrime nuk kanë. Nuk kanë leju lëmaja islam, nuk kanë lejuar që femra të marën pjesë në rrëmë. Ka mujtë me ndohë ndo një herë, me shku dikon largë me najtë femra, përsham ndo një kodër, ndo njëse është cilëgu se dikon, me shku, ka mujtë, por me përzi me bura kur për jetë. Që shë ndohë se me përzi me bura kur për jetë. Edhe hëgjëllarët e tonë, Allah e pas të më shëruar, ata që kanë qenë dherë me ta, që kanë vdekë o fjalla, po ata që janë gjallë para neshë, ata kanë dhënë kontributin e vetë që janë hala gjallë, të gjithë Zoti pas të shpërbly, kanë dhënë kontribut shumë të mirë në këtë rrash, këtë fush, ku nuk kanë lejuar, atë sa kanë mujtë, nuk kanë lejuar që femra të marrin pjesë në varrime. Dhe kështu të duhet edhe sa të vepru. Gratë nuk bënë marrë pjesë në varrime. Nuk kanë sevap, kanë gjëna. Gratë mujnë me shku pas se qkojnë burat shkepëmi ne, burat shkepën shkete shpijat e veta, mujnë me shku të varezat, me vizdu varën, qatë dhe të neseve, ku dhe qoftë, por tani me kushte, ndërto me qenë gruja e veti bindur se kome bo sabër, sabërlike. Pra e me shku me vajtu, i me gjuvorët për minja ty, i me vajtuën. Se ka hija është të grusë, asë shpe e asë ma pak të vorri. Pastaj e rëndon të vdekurin, ljoti del, normalle del ljoti. Ljoti nuk është gjënah me dal, është rahmet. Por me ditë vetë vetën, me pas një një sigurin vetë vetën, se nuk ka për të vajtuar. Por ka me shku që ka hija një gruje muslimane, një bije muslimane, që kanë të vorri vlau, të i borë, të i babës, të i nanëse, afrëve të afrë. Jepë selam, borët vetë, babës vetë, nanës vetë, lanë vetë, djallit vetë. Dhe i lutë Allahun me mëshiru, me falë, me letu jetën bërë, me bëvorën në ure dhe dritë, me asgjeru vorën, me këna shpjetën e tina, me shpjetën atin që kanë qenë për para, para ti që kanë dikë, me taku bashkë me ta, kërë vëdese, kërë në gjallëmi, ditë kja mjetët e, me në bashku Allahun gjenët e, me falë gjenët e, me ashtu mirat mja, për prënu punë të mirat që e ka bërë, me lutë Allahun Azogjel, rrenqët e pak, këthejt të shpje natërësht, nuk këthejt të kishë, për të kajtë, për ju të vajtu, nuk në ka hije një besimtarve. Që të formë bënë, nërsa, mu që gruja, bara me bura u përzije, se në kemë, nuk ka qenë prej traditave të mëslimën mas, nuk do të duhej të jetë. Po. Pytja rrës, hoqë është njajshme, pra po kalë bëjmë qëshën e vërrimit, thët a lejohet thët që kjo që nuk pëmbajnë pame, thët vetëm për kryin ditën e vërrimit dhe nuk pëmbajnë pame më sëndaj. Shqa, të hapja të pame, apo të pamërit, për pamjes, për gushlim, për të vdekurin, nuk është prej kushteve të ceremonijës, të varrimit, krejt, nuk është për kushteve. Andaj, për dyrësa nuk është për kushteve, andaj nuk është obligim. Për dyrësa nuk është obligim, ne nuk kem të drejt me obligu njerëzit. Po thona, diqka, që le të panë, në të se ndu marrë me të panë. Nuk më në obligan.
sepse së më ka obligu Zotin me në qilë po. Nëse më obliga, mirë. E jo një ashtë, e jo një ashtë më interesu. Qysh me kontaktu me qatë person, për një ashtë në shkrytë, në fjallorin tonë, së më shprejnë gushlime. Ata ka në gjamija, ata ka në rruga, ata ka në puna, por nëse më dëgje që ka qelë panë, me shku njëri ju. Obligim moral, ju ligjor, moral, ju ligjor, moral është, një vete, një fallaj për djetësie, një fallaj, një obligim dajtina, më që me shku. Edhe kështu beprojnë njerësit. I lojnë punë të vjeta shumë këtë, shkojnë me shfrengu shlujnë e tjetër. Por nëse nuk ka qelë të panë, mu nuk obligaj me shku, moral, së më obligaj. Ta një kur të asha, i shprejnë kushlime. Unë s'kon fajt, a i sjerit pa. Andaj nuk do të me obligu njerëzit. Por, hapja të pamërit, ka shumë të mira. Për kësëpare është e lijuar fetarisht. Katarant e botës, muslimant e botës, sa dhe kanë bërë me shikur. Si dyti, hapja të pamërët e për pamërës dhe ardhja njerëzve për me shprengu shlime, është një lehtësim i madhë, shumë i madhë, për familjarët të cilë ka vdekur i afërmi ty. Së treti, hapja të pamërit, për tëtë një mundësi ty, me shku me vizitu, me shku me ashpre një respekt, një ndjenë mërzije, një pjesë marje në dhimbjen e tina. Po mirë, këtë në vlera, këtë në vlera, të cilat nuk për mundesh me afru tjetërit në gjitha rast. Por për afran në vdekje. Ku zemra tina është e butë, ti përshërët zemë, për jafrohesh. Dhe që ka ndodhe, qaj e rast të bëhë sebep, qaj e vizit, dhe ju keni qenë pak saftat, afrot me zveti. Ose keni qenë pak saftat edhe raport të reguluar, ose pak saftat, afrot me zveti. Ose, se keni juhë një rinë fare, në betet një rani një mitësi prej rastit vdekjes. O që a i kalon këtë punë të veta ka arë për ty, as të ka njohët babën të anës e vlanta, ose e ka njohët dhe ju ka dhimë dhe respekt për të që ka vdekë, vjenët pa ty që i e gjallë. Andaj te me logikën tënde të shëndosh nëse ki qënosh e të punën mirë, dohet me vlerësu atë ardhje tina, dohet me respektu atë e përhatësht të ka respektu babën e të ka dashtu. Andaj, e fitove edhe një mikë, zbëllohë që paska edhe një mikë. Tri. Po të në këtë në vlerë, në njërësi. Pas të e në vdekje, po japët një këshilë. Nga hoxha, apo nga ndo një burë për atyën që vinë me pa. Së flasim tanë për e herë, se dhe burat karen, të gratë më ndryshe, por të burat flet dikosh. Zdo grupë që vjenë, flet dikosh. Ata në gojnë aty. Dhe marë njëzit mësime, mësohen për njani tjetërit, marë mësime, edhe përkujtojnë vdekjen, e që është mësim veti, po edhe një fjallë serioze, të ka fjallë serioze, ka fjallë për ahiret, ka fjallë për vlerën e dënjas, e që s'ka vjo dënjas ta një heqë, ta në këpër që atë s'ka s'ka vlerë heqë, përëndësin e ahiretet, përëndësin e punve për ahiret, këpëtën dhe gjana që flitet për të vdekurin. Vlera që ka pasë, po pas ka qenë borë i mirë. Po që besa e lërë këjtë thua për shetë që mirë, për dëpër me ka një mirë. Sepse njëzit për falë kanë mirë. Andaj bënë e punën për me fol njëzit mirë kërëtesë. Dhe kjo është një motiv që të shtynë me punu mirë. Dhe me nërgu për punët këqia. Nga se në natërështë, të gjithni, pa preashtim. Vështë në një që është smut në kry, ata preashtojnë për regullit. Për ndryshe, krejt njësët dënjas kanë qefë të tjertë me folë mirë për ta. Cëllë për neshë nuk ka qefë me folë mirë për te të tjertë sa të gjallë apo pas dikjes.
tam kemi qenë. Atëherë bëne punën, bra. Thjeshtë kemi sel, veç bëne punën. Kë e kuptove, ndekë e kuptove asa kë ka rëndësishme, me qenë njëri humane i drejte, me qenë punëtore, me qenë solidare, me qenë i dashtë me njerëz i afër, me njerëz i tjerë e tjerë. Sepse njerëzit për vlerësej kanë shumë. Dhe qaj bëhet pikë fillimi për ndryshimin e tina. Kuj murë këtë ndekë? Këto dhe shumësen e tjera për hopë në momentit që në altë panin i humbe. I humbe të. Andaj të pamërit, unë me ndajtë së është një vlerë që një dhëtë me rujtë. Në dimi jam, dhëtë me rujtë. Në atërë është pa bo bidatën të, pa bo gjënahën të, ato djetët të qështë janë një ohëra. Po. Qartë hoqë, për që arallësët, a është në ju, a të studiohët juridiko? Për që di, para pak ditësh, një gjallë me bërë këtë pyqë, a thasë kam për vetë, për e kam për diken tjetër. Tha shëtuja ti gjallë, pëse zbanë? Tha sepse të ndërka diçka që se përpot në islamet. Tha e veç ka të zema një fakultet që është i përpot këtë në islamet. Ama një fakultet. Një ama veç. Ama një, tha e s'di. E të prova, Allahi. A, milan këtë fakultetet ta? Jo, mërë, së të zotë është, s'ka legjike. Por ne jam marrëm të mirat, dhe e lëmë të qijat. Po mirë për fakulteti, ekonomi, qka është, që të mësën atë? Po e ka një prej fundamenteve të ekonomisë, dhe zhëllimit kamatë. Zhëllimit ekonomik kamatë. Kë ka vendë kamatë të këni në islam? A vetë në fejtë qëllore të gjithë e këko venin, për më katër më të më va. Ti kime mësu. Po mjë se shkon në psikologjie, sociologjie, më së flasë më për filozofi. Që më sënë filozofi? Shirk! Shirk. Ka të cilë e shirkijat. Shirk, shirk, shirk. Shirk, pësë. Po mjë le gjithë që kam sënë. Halat e në mësërinë se njëri për majmunit. Po kjo është kofërë. Kjo kofër, me thonë një ripe, më unë e të kofër, e dhe pëllidit. A ti ki që atë, e kinë liber. Dhe shumë sen e tjera, kësë mund të cekim tani. Për shka këtë këtyne, dhe me lënë fakultetet të rejta, a tërë kemi lënë të tanat. Jo, zëtë, jo. Me njoftë të keqen, me njoftë që tremten, nuk do thëtë me dashtë me pasu. Ka dalëm, me di që ka thonë Aristoteli, që ka thonë Sokrati, që ka thonë Filoni, diri të Freudi, diri të tjetëri, diri të... Këta ka kanë bojë, shirkija të kanë folë, njerë të qmendurina. Kërë fjallë në raport me besimin, se në qështë të tjera të dënjas, të kanë folë senet mira, po në raport me besimin, kërë kanë folë, të në qmendurina. Të në qmendurina, kërë një mëslimënd i ledzojnë, i kuptojnë, por nuk i pranojnë se të vërteta, ma ndje i këndrështujnë. Për atë imam Ghazaliu, rahmetullahi aleyhi, është theksuar, është vecuar këtë fushë. Ai t'i ka hyë filozofisë për e asë dhe rinjë. Dhe, ajo hi me mësu filozofinë, për me këndrështu filozofët, o bo ma filozofë se filozofët. E pas të ka thonë, oju njerës, oju njerës. Ka thonë muslimanoni, mas muslimanoni, oju njerës. Mësë ngutni me hedhë filozofin kajtë për tukje. Po ju të tjerë të ju njerës që jeni mashtruhe, më rëzisht jeni mashtruhe. Mas filozofisë greke, dhe që anti, po dhe të tjera, edhe i keni gabim. Po nuk është dësen që a filozofi është e mirë. Po dhe ju të tjerë nuk është dësen që a filozofi është e keqë. O jeni, mësë arrejni. Se nuk është krejtë shërë, po dhe të tjerë nuk është hajë. Ka gjëra të mira që javlen me marë muslimon dhe me përnu me to, ka gjëra të këqia të cilat nuk javlen muslimon të mëllodh me to. Por pëse i din ti, kërë nuk të bëdam, nuk të bëdam. Kështë të dojtë jetë muslimon. Regull Hoxhë, ty që e rrallë sët, viteve të fundit, e se dëmën sot a shkohën e fundit, i kanë dhanë shumë rëndësi omrës. Nuk shkon në haqë me kjo obligimin farsët, por shkon në omrë, e ka për i tyve të që i kanë edhe kushtet financiare për haqë, por nuk përshkojnë. Cilë është mendimi e të? Po, që qa?
Se përket shkures në ëmërët të vëllezërve dhe motrave tonë, kjo është për inkurajim, është për lavdërim, është për falëndrim Zotit, mbi gjitha. Që ai, aty kofshin falë, e ka lëshuar rahmet mbi popullin tonë, veçanti mbi këtë rini, e ka udhëzu, e ka drejtu, tani ka qenë të mira, se pa pare së shkanë. O ka që mendjen e mirë, o ka hapë rogët mundësit me shko. O ka lecu e rogët dhe po shkoj. Dhe shëqera i zëtë natët dhe që po shkoj. Dhe fort jem i knaqëm, i lumëtur, që po shkoj në Vllaznia, pa ndërprej dhe botrat, rinia jo në qabë. Pa ku ma mirë? Pa ka ullëti më të mirë këtë dënja, se sa ullëtimi drejt qabë. Ku gëvendet njëriju, ku edukohet njëriju shpirtreshte, ku pëshon truni ma shumë, ku qëtësohet truni ma shumë, sa sa në vendin e shajtë. Po njëriju ku fejt për atjehit është tjetëve, pasha Zotin që në ndëgjëm, po të mire qaj individ, një ka një që shkojnë atje, para se me shku, dhe me bu disa analizat, disa teste, ndërë të testin e depresionit, nga gana që kjo të kanë psikiatrave, psikologëve. E pas taj, kur di në aeroport, që që bëjnë testin e shëndetit, për pare bëjnë testin e shëndetit, një a bëjnë testin tash për nga gana psikologike, për nga gana depresionit të tjirë, këm e gjithë dalëm si në atanetit. Po mirë, cilë është ma frëdëdhënës, për shëqëri e për familje. Këtë që kuj ka bëhë krytë ne, sa një kacë për nga rkesave, e ka ra gati në depresion, nuk e në gjendje më, kur gjumë e bo, mirë marë, sepse dhe sen e ka me torë, e ka me nervozë, e ka me depresion, e ka, s'ka vërqetët, s'ka frëtë. Apo më i mirë është ajë cilë është i qetë për tukë, i mërë gjonat ka dalë, mirë, i bënë me zemër, me shpirë, cilë me i dëvesha. Kur shi bënë i këta qapja, në erëfeja, tani ultimin qapja. Andaj është një ultimi bëkuar i veçantë. Por, kjo, në erën vetë, në anën tjetër, kjo nuk i justifikan, ka qua i kështu, shumë lëzërtan, mës më shku në haqë. Umrja, është sënnet. Imam Shafi ka thonë në vajgjib një herinjit. Në përgjësit të me dhejbet është sënnet, umreja. Hagjë është farët të të gjithë. Së është tjullë islamit. Hagjë e farës. Andaj, dëhet me bu parët me shku në haqë. Dëhet me rujt parët me shku në haqë. I ju me shku në numre gjithë dhëtë. Ke qeni herë numre, alhamdulillah. Rujt parët me shku në haqë. Ose rruj parët një herë me shku në haqë, talë ma sa ndaj shku në kry në umre. Ndërsa ta që kanë para me shku në haqë me një herë, ata kanë vajgjib. A i sa të shtu në ka gjëna për me kry haqë. E pas taj, kur t'ja vëzër me shku në umre. U të shama asë u lesë për mundë dhe me për kohë në tuajtë. Të ndërëvar shikuës, kjo është fundë i ti emisioni, mirë të akushëm jamë në arë. Wassalamu alaikum. Thank you.